që ke pas, dhe me thonë, lidhje. Kështu që networking ose rjedzimi është shumë i rëndësishëm për kinematografi, për mu si regjisore, si producente, edhe si skenariste. Një pytje që mund duket si klishe, por janë pjot vajzat reja aty jashtë duke na ndjek, ndoshta duke ndru rrugtimin si regjisore. Çka do t'i këshilloje që mos të qajnë në fund të një seti, ose mos të mërziten, mos të alën filmin, që kur ta shikojnë pastaj mos tjetë ashtu si që kanë dëshiruar? Një këshill që e tregova edhe më herët, që a kisha dhënë me çaj le çajin, se gjithë kemi çajt. Edhe është okay me çajt. Por mendim temin se gjithmonë kam të kap ankth mas çaj digjerimit gjatë 2-13 orë, ai kom bëu këtë që duhet, ai kom bëu këtë që duhet. Një këshill që e kisha dhënë është që le të insistojnë edhe le të besojnë atë vizionin e vet përkundër përvojës së personave që i kanë në ekip. Edhe çat le të marrin autoritetin e regjisorës, mos të binë me dyshu që dikush vetëm se ka përvoj, është e ka mirë, për shkak se filmi unë ala e konsideroj që është art, edhe është shumë manifestim i individualës, që ato që i kim rana te e manifeston, edhe kërkush tjetër nuk ka me manifestu. Mundet dikush me ditë shumë a mirë për kamerën, mundet me ditë për montajën, mirë po filmi është ndjesi edhe manifestim i asaj individualës, dhe që ata persona duhet me mundu me të kuptu. Kështu që kjo është këshila, që unë të regova që unë përbal, edhe unë kom dash me ditë ma herët, për shkak se kom bo dhe filma ma herët që sot kur i shoh thom, o jo, se kom mujt me bo që ta, edhe që nuk e kom bo e jom pëndu shumë, edhe këto pse nuk e kom bo është për shkak se kom pas momente dopsie. Si regjisore nuk duhesh me pas momente dopsie, edhe nëse ki qasjen jo të ashpër, ose të butë për e quj kështë me ekipën, edhe nëse, do me thonë, edhe nëse nuk arrihet, nuk arrin tjetëri me të kuptu që ka ti po dënë, me rëndësi është me gjithë një formë dhe gju, me bashkëpunu, po jo me mundu me ullë tjetërin, ose me të ullë për me arritë se cilë e qëllimit e vetë. Adi me gjithë komunikim gjithë për bashkët. Unë e di një story, unë e di, për shambull, ma si po flasim për gratë, Alice Guy Blaché është një prej regjisoreve, do me thonë të para, që tash ka ndalë hulumtimet, që është regjisorja parë në botë, të me thonë. Por, na në shkolla nuk e kemi mësu këto, përshka kësa e ka qenë backstage. Ka qenë një regjisore që ka bo, të me thonë, ka bo filma, ka shpik montajin, ka shpik edhe efektet vizuelje para George Melies që konsiderohë që i ka bo këto. Po, ajo ka qenë në nënhije. Deri vonë, kur kam fillu me u bohu ljumtime, e kam pa që Alice Guy Blaché ka qenë një prej regjisoreve edhe kokave të para, që ka kontribu në filmbërje. Kështu që ata po thëmë që kora ndryshojnë, edhe po shpresoj që edhe regjisoret e reja që kanë me dalë, nuk kanë me qenë në hije, po kanë me dalë në pa. Një kohë e mirë për me qenë regjisore gru në Kosovë, po jo? Po, shumë e mirë. Është shumë e mirë për shkak se institucionalisht nuk ka dalime gjinore. Tash këtu janë sfida që unë i përmenda ma herët, po edhe pa to tash nuk kemi qka me bëhë, duhet më përbalë. Me toni të rëgova që nuk do me thonë ndoshta vetëm se i gru, ndoshta dhe do me thonë që i gru edhe nuk të besojnë, se nuk e di ka kjo punë historikë është se nuk ju besojnë grave për disa punë. Kështu që, po, është pra periude mirë, është pra periude mirë me i kalu që të sfida, edhe sidomos kur po e shë që pa marë parasysh gratë në film, veç se e ka ndëshmu vetën, adin kemi suksesin ndryshme që ti vetëm se i përmendë ma herët, kështu që është periude shumë e mirë, edhe me luftu dherin fond për idejt edhe vizionin që na e kemi. Trëndelina, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për të. Një pasdite shumë e këndshme me ty dhe një bisedë shumë e këndshme në aspektin e filmbërjes, sepse zakonisht problemet kryesore të cilat i flasim janë fondet, qenut të varfën financiarisht shumica e filmbërësve për realizimin e filmit të tyre, por prekëm bashkë disa prej detajeve të cilat i din vetëm ata të cilat janë në set dhe i përjetojnë. Shumë suksese me projektin e ri, uroj sa më shpejt. Ta përfundosh ashtu si që dëshiron. Shumë falimderit njomza, falimderit për ftesën, knaci. A duhet me dalë tash, a mëj me ndëgju muzikën, a duhet me dalë me njëherë? Po, i lypim reklamat me ndëgju muzikën bashkë, pas pak rikëtemi me Delinën.